Statusi i ministres Kumbaro mbi leximin e librave mbriti deri në Lezhë. Kryeministri mua më thot gjithmonë polic, oficer policie, se në fakt kshu jemi njoft me kryeministin ne. Po do t'ju tregoj një sekret për ta mbyll. Kryeministri nuk e di se në shtëpinë time kam një dhomë bibliotek me romane, me poezi, me shumë libra të tjerë. Dhe ja tham edhe Mirelës, po dhe ja tham kryeministit. Rini i thuja kangës më dvugur që di. Kumbi zanit tanë të përplaset në qilë, të kthej prap të nese, hytë të kanë zili, e natë duhem forë si që duhem një djelë. Falinderit. Mirë kuptoni emocionet e mija në basi një ish polic, reziton poezi. Me këto fjalë, kryeministri Rama nisi takimin me antarët e rinë të PS-s në Lezhë, të cilëve ju bëri thirrje të angazhohen në politikë për të bërë qytetarë të përgjegjshëm. Në takimin që dukej si fillimi i fushatës për vendore të 30 qershorit, Rama Thumboj bashkin që drejtohet nga demokratët. Bashkëtesa e deleve me makinat mes qytetit ju duket një zhvillim i madh. Një gjë që tregon që shikos se sa përparuar jemi. Është një zhvillim, është vizion. Tekse u dorëzoi kartat antarëve më të rinj, Rama nuk la më një mbatutat. Ka lezet, vjen vajza, bilbil, vjen quni, sëquk. Ja, kjo është Shqipëria që duam na. Burra sëquk, grat bilbil. Po ku të lepi e rinjë, thuj. Jurgena Paloka. Dhe u që shumë, krasoni Palokën tonë me Palokën atyre. Imagino. Ja, vetëm kaq. Shif edhe pastaj shko futja kod voto për ata. Ai do thoshte thum gabim e ke. To pantallona ti ke gjetë në rrugë apo? Dgjoj. Pse qesh? Na, foli ti. A jo më bënin me qesh për vërtet? Hajde më këto afro këtu, mos më shtymë më kështu se jam kryetari i partisë. Pse qesh? Ishte një pjesë se humorit se bënë e tje dhe më pëlqeve shumë. Pa i zodhe. Mërë e gjithë të ty të se qeshtë. Ha? Po, unë së pjusë ty të këtë marë, unë ty të ra... I këtë shi qepë për në dhonë ati. Ta e them nga gjelozia, se unë do kësha dashti veshë atë për në dhonë, po. Na iku...